Ka jem të shkua vot? E, që tash na të unis për Itali, hajgare. Jena hyp me kerr për me kalu, do me thonë, prej Kotorit me dalë në anën tjetër, që mi pështu një 60 km. A, mirë, po mirë. Ka pak ftoft, ha? Si pas është i nxemje. Par ere i veka ty. Kena me shku në Francë, mu skiju, edhe jena nis me kerr, do me thonë me shku, që puna mi marrë skijat e sana me veti. Edhe kena jena total një 7 veta, na jena 4 veta për Kosovës, me Idalin, me Avnin edhe me Jusufin për mas. Edhe në fund kena më këthin shme, ja? Edhe në fund afet me. Mos po shkojmë Hylbet në Zvicër, si dihet. Ja që të mundëm me vendosë, s'po kthejam. Po. Zani është që e kena nis njetin e fort për mu knaq, edhe inshallah kena mu knaq të skiju. Një 3 ditë kena me nejt në Francë, edhe masanejna me shku një 2 ditë në Zvicër, ndoshta, se nuk e dina ç'është gjendja. A kështu gjithë e kena tripin. Pasjakom, i pasjakot. Që, jo. Po, arheolosko na laziste, kufini. Që do kena me hi, kena me ecë veç shumë pak, në ekstrem shumë pak, edhe kena me dalë në Itali. A, Italia me gaza? Po Italia me gaxha. Express 70% me vizore tash e po them. Një 70 që edhe mos ma vëno. Që me një herë. Një, dy, që tre. Që, këtë kajma, kajma. Mashallah, mashallah. Him këshyra. Po, këtë lugë më kaplu. Ë, Me bish në Këto për puding, a? Këto për puding ne ke prua? Po. S'kesh plogën. Pa, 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 espresso ka ka. Shumë pezo ka ka. Hej, po mund më mundola bëjmë verun. Që na bëjmë super, super liqeshke. Lago di Garda. Ose him ko më vizitojnë edhe shkojnë flejnë apet në verun ose në Venisë. Do në Venisi Aty është me gru shkohet, me hyp në tanijen edhe me edhe dalë qash që aty pas mos kry. me Eksakt, po flejt. dhe se me i fuko. Qetu në TikToka për njerëz ku me shkua për vetje s'jom të ditë. Ha? I ti të menu për njerëz, ti të menu për njerëz, ti për veti po den. La Jendria, la Jandri. Shëpata. O mes. O Verun, o Brescia, nga o Verun, o Brescia. Në Milano nuk ja vlen, se nuk kur gjë Milano, wow. Thonë, na ka të kthehem, kena më nalë qëtë në kamën. Na tash qitë sali kena më shku Brescia, Verun, kena më shku në Turin, edhe kena më shku qëtë janë Alpet. Mi njerë, si ti? Venecia me ujë, po. Po, A hyp në tanijen be për video? po mundën Po, o bë. Problemi është kështu. Po jena tani dukem shumë LGBTQ+. Po. Këtë jam, katër ojë tani, ti do nis me du. Edhe, je, edhe ai se zoki që na kam. Se zotë të na dish, ti apo kamera se vekla. Tash për momentin kena ardhur te një xhami në anal rrugës në Kroaci. Na të shku për Milano për me flajt sonte edhe na të shkë xhamia me fal namazin. Shumë na ka rënë sypi autostradës edhe u kthym një 3 km veç për më nalë më fal se koka një super masterpiece. Mashallah. Kini orë mu fala me po foto, hajde. Jena në xhaminë e Sllatinës, pra. Xhaminë e Sllatinës në Kroaci, Rijek, në Rijek, Rijek të Rijek Kroacisë. Kroacisë. Ata ne kanë marrë idenë neve. Ej, koka një super, super, super xhami. Këtu jena me vodën të ma mire. Qëtu do me thonë Këtu pasta edhe restaurant në Halal. xhami. Halal. Certifikat. Certifikat. Qëta që baba, po më doket ma të mirë se në Kosovë. Po o që Bobi like. Unë është, unë është haxhia. Qa është është? Edhe tash e lam xhamin, edhe po nismi për Milano, i kena edhe një 3-4 ora në kësan, na qoft Zoti sabër. Amin. Veç sa kena mri në resort edhe koha koka me dilli kështu Ama kështu pak ftoft Taku me babën. A i si të nivel? Restorant të kitë film. Këtë si litë nështë që. Po na livdojnë resortin se dia Do të që kanë këtu. kotër. Jena super lodh sot. Kena skijat prej njëve nështë deri ka 4 diçka. Edhe jena stër lodh. Bili e mërzu një herë. Pra në me skija s'urzova, në ko mërzova. Këtë për mas jam qa. Jena të shku në hotel shtash. Edhe se na bo check-in, shtash me hi, edhe me hongër dhe buk se prej 5 mëngjes kur na nis nuk kom hongër hala. Ej, Bruda. këtu jam me vllon tam Bruden. Night MC out. Bruden, MC Limi, treshi për sheshin na jena për ndryshe. Po. Nihon, Pak i shkojna gjithë. na shkojna pako, cilin dushe merr na vina tret. Si të vi në akull shkojnë. I thejna rregullat në minus. O feta, po puth në ka. Ata i dojnë me shumë të urzu. Ashtë që një të një veç jam, valla. Çka? Shej, a du na marrë vetë me diçka? Më hongër? Po më rrezik me O bosa qa po hani? Po hojna, po hyndi. Po hojna. Po hojna fora. Fora kungit. Pojna, pojna. Për tilla, jo po. O element. Këtu do pa buk, ka do. Kushe iniciatori? Peca. Loli, ha? Jam shërbi dut, allo ju shpërbej për këtë farë super. Që dy natë ranën të hongër sanën e njajt. Viq, pra unë me kanë hongër pak ma me një të ngjere ma të vogël, son të thonë, jo ndryshe, se të ngjera ma e madhe. Gati. Ikëm. Po, Haxhia atje, duke thy, Genti, Haxhia, të e puth borën e mëngjesit. Jena në teleferik tash të shku në 3200 metra lartësi mbi detare. Qëta kom instruktorin. Je, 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 je. Unë e kom dosin më të qartin në botë votën, sa do shkaj pushton mojet e Les Deux Alpes, Francë. është deri në 3600 metra lartësi mbi detare, ama s'po shkojmë po më deri atje. 3400 nalmi se ma nejna ishte të fryera këgja. Kështu që jena në 3100 metra lartësi mbi detare me minus 13 grad. Edhe 36 km në orë është fryma që i bjen relativisht e naltë, është shpejtësia e frymës. Amo me kujdes, ka të dole, ishin atë senzorat, parking senzorat, 360 që kondin e vdekën në gjithësysht të të Mi mojt vija, Mi mojtë vija tracking. Tash jena 3400 metra lartësi mbi detare. Veç këshyre dhe janë që po doket. Aty o 3600. 3600 që atje. Edhe s'na ka met gjë tjetër veç. Hajde bismillah. Let's go! Peqa! Qka e të bo o Laki? Qebapa. Qka e të bo se Qebapa. Një fesë, të s'kam vit. Kërja biftekin. Çfarë biftekin? A po të pritet me hongër biftek? Ja po do më këty, ne? Si më bëri kishin po bru të shkirat, i kishin shtre, i kishin që të punë. S'dësha bru da jam bërë. A po vjen omre? Se po shkojam me 14, në 3, 4, 5 ditë. A kom pagu me? Të pagu me ki veç mi që porët ku dusht, kishta me pak e pagu me. Po unë me prej, ke pe prej, se kështë ju. Cash, po. Bismillah. Qytë, ma luaj. A po sa ka bli? A kemi një qatë kroqja, o? Ej, oj kopër, kopër. Po, ja kom bje babit. Mashallah. Jam. Amo Sara më të këtë ka go ty. Ti kene ke go si go po mos tani. A kisa s'ty vi kaq. Dy veta. Do të marr. Po dhe po i bërë të, që të shtë, kush të hem? 2 euro në Paypal kur e njerit. A mirë, po thot, Edhe mu nuk gjak nuk më pëlqen, apo pas shto pëlqen. I koq, edhe i pëlqen. A ma. Më bërë kështë njërë që Me nuk tjerë. Edhe kështu kena kalu në Francë, që na knaq te mase shumë. Nuk më gjizu shumë, ama po m'doket që një përmbledhje kogja e mirë ka shku. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, edhe mundësisht bëni like edhe subscribe për ma shumë video se kjo. Për momentin më keni ma shumë aktiv në TikTok, si jam të i qitë do video veneve të ndryshme që mi vizitu. Kështu që nëse keni qejf bëmani edhe aty follow, edhe shihemi në radhës. Peace.